Kujdes, kujdes! Një ngjarje e rëndësishme nga Temu. Siç mund ta shikoni këtu, ju mund të merrni produktet tuaja me 0 lek kur bëni porosinë e parë. Hapi i parë, duhet të downloadoni aplikacionin e Temut në çdo telefon. Më pas, duhet fusni këtë kodin këtu në kutizën e kërkimit. Dhe kështu do të hapet faqja e dhuratave për përdoruesit e rinj dhe më pas faqja e dhuratave me 0 lek. Ka kaq shumë produkte sa që është e vështirë çfarë të zgjedhësh, por patjetër që unë do zgjedh ato produkte që më duhen më shumë për shtëpinë, familjen apo për trupin tim personal. Po prit pak, si that, jeni shumë përtac edhe nuk doni që të vendosni atë kodin se përtone? Okej, mos u shqetësoni. Mjafton të klikoni linkun këtu dhe do t'ju çoj më njëherë automatikisht në faqen e dhuratave. Vetëm thirrje! Mos e lini për më vonë sepse askush nuk e di se sa zgjat kjo super ofertë. Kështu që shkoni me njëherë dhe downloadoni aplikacionin e Temu tani. Shkoni në bion time dhe klikoni linkun aty ose përdorni kodin që ju dhash.